Ndonëse në gjithë Kosovën, sot punëtorët jo shëndetësor kanë mbajtur greva në përspitalje për shkak të mos pagesës së shtesave për ta ashtu si që është përcaktuar për punëtorët e tjerë shëndetësor, në spitalin rajonal të Ferizajt nuk është mbajtur kjo grevë nga punëtorët teknik. Menaxhmenti i këtij spitali thotë se është kujdesur me kohë që të dërgoj listat e këtyre punëtorëve në administratën e SSKUK-s për të bërë pagesat. Drejtori i spitalit, doktor Jeton Zeçiri, pohon se këto shërbime janë shumë të rëndësishme dhe se spitalit nuk mund të funksionojnë pa angazhimin edhe të punëtorëve teknik. Jo, të na punëtorët të cilët janë jo medicinal apo në shërbime teknike, nuk janë në grevë. Arsyeja është që ne me kohë i kemi dërguar në nivel të SSKUK-s për pagesën e shtesave të cilët ju takojmë, i kemi nejtë gati, kështu që puna është duke vazhduar normalisht, pa ndonjë organizim apo ndonjë paralajmërim për grevë. Është e pamundur të organizohet puna në këtë kohë pandemi pa shërbime teknike. Ju e dini që 60 pacienta, do më thonë, janë në funksion dykun mbi 100 bombola të oksigenit të cilët duhet të ndrohen, shërbime tjera të pastërtisë, dhe dezinfektimit, organizime tjera, do më thonë, që neve në vështërson jo, po në pamundëson e curin e mbarvojtjës së punës sonë. Në spitalin e Ferizajt edhe më tutje ka numër të madh të pacientëve të shtrirë të cilët janë të infektuar me infeksionin COVID-19. Drejtori Zeçiri thotë se janë 60 pacientë aktualisht me oksigjenoterapi dhe 2 në gjendje më të rëndë, por në përgjithësi është një situatë që po menaxhohet mirë krahas fluksit të madh të pacientëve. Përsa gjendja e pacientëve tjerë është relativisht stabile, sa i përket furnizimeve tjera si që është aspekti farmaceutik, oksigjeni dhe materiali shpenzues, si dhe ai mbrojtës, do më thonë që ndrojna mirë, kështu që situata është duke ardhë në një pikë ku është një stabilitet dhe ne presim që edhe në ditët dhe në vazhdim, do më thonë, ky stabilitet të ekzistojë dhe të jetë menaxhueshme si që ka qenë deri më sot. Në komunën e Ferizajt aktualisht si raste aktive janë mbi 330 persona, kurse mbi 1800 persona tashme janë shëruar, por fatkeqësisht ka edhe një numër të konsiderueshëm të ferizajasve që nuk i kanë mbijetuar infektimit me koronavirus.